Edhe pse është 89 vjeç dhe ka dhimbje në trup, ai përsëri shkon për ditë të punoj në furr. Nuk jetoj dot pa punë. Puna të mban gjallë dhe këtë gjë e vërteton më së miri një burrë gjerman 89 vjeç. Ai vazhdon të shkojë akoma në furrën e tij. Ai ra duke punuar në kopsh dhe lëndoi këmbën, por kjo gjë nuk e ka ndaluar që të punoj për ditë. Këtë periudhë ai nuk e ka as pak qejf për shkak të COVID-19, pasi nuk mund të punoj shumë. Djali I vogël I tij është 59 vjeç, ndërsa I madhi 62. Dy ata nuk e detyrojnë dot babain e tij që të mos punojë më. Gjyshi Herman është ndier shumë krenar për biznesin familjar. Ai ka dhe një stërnip, 18 muaj, Antonin, dhe thot se ka dëshirë që edhe ai të bëhet furtar si ata.